Lume, nuk është produkt i thjeshtë i datës 11-12 vjetore. Është i atyre që ikën ke ambasadat, është i kadares, është i atyre tjerëve që protestuën poshtë për pjesë Shqipërisë, për te asaj pasaj të atyre që me vite, me dekada e vujtën regjimin e patën kurajo të shprejën kundër ti. Po që të thash që ta mahosh, që s'ka lujtë rol kadareja në këtë mesë, sigurisht që ka lujtë pozitiv. Pasaj, a ishe objektivi kadares, më rëdhu regjimin. Po, me në primin e ti... Këto janë... Dorës dytër, historia nuk shkruhet ashtu, shkruhet nga efektet që mbeten. Ato janë në ndërgjegje gjithë sekujt pasaj. Gjykoj që është i ditë të thashë e dhimshme për kulturën shqiptare. Shulem deri zotë Shehi për këtë koment, por i kthejmë pak të situata politike, se shmangem do të. Qëfar për ndodhë me Polin, tuaj? Si për duke situata? Shiko, unë gjykoj pozitive, me thënë vërtetë, ne dhe bëjmë një takim, ditë në premte, në ora 10 atje, hotel tira, për diskutu për kodin zgjedhor. Edhe unë i kam ftu, unë bashkë me disa kolegë, të gjithë partitë opozitare, duke fillu nga... Edhe PD? Edhe nga PD-ja zyrtare, sështë dhe ishe pa logikë kjo punë, të diskutojmë për kodin, sepse unë gjykoj që kodi është aksioni më i madhë politikë që ka realisht opozita sot. Dikush do më thotë mu, po ne kemi aksion mitingu, ne kemi këtë. Unë gjykoj që mitingu ka vlerën e vetë edhe mirë bënd bëhet, po gjykoj që mitingu është, si me thënë, faza e fundit, skena akti i fundit i luftës mbërënda PD-s. Dhe me thënë që grupi i Berisës ka fitu luftën me grupet e tjera, rivale mbërënda, edhe kjo kulmohet pasaj me një atje manifestim popullore, forëse që me tregu që ne jemi shumica, ne tjerë, s'ka tjerë më në fush, lejtarë, që në fakt kjo është një iluzion që nuk vlenë me realitetin konkret, sepse opozitës i duhet shumë, gjërat tjera, i duhet kjo që pëthem mund më rrëth parë, një kodiri elektoral, që të mobilizoj me mira njerës, po është për pjetë Shqipërisë, që të fusin në lojë, partit e reja politike, grupet e reja politike, alternative, rivale dhe ndaj PD-s, për të marrë ato mira vota që duhet për të mund dhe diramën. Që ose lufta quesh se kush mund lull bashkës. Ose Berishën? Kuptoti, kjo luft është mbyllë dhe bënë mirë që e mbyllë se në lodhën me këtë luft, me thënë të rejtë. Këne arru shumë energjizë i opozitë? Luft me mirë, po tre vjetë. Luft me mitingje, me protesta në borë PD-së, me gjukata, me vulla, umbyllë. Edhe shushu, paka shumë umbyllë për mirë në kuptimi që mënyrë logike, morale, vulla, shkoj ka ato që ishë shumitë. Por ne duhet bëjmë luftë më atë që kemi përbalë, se kjo është luftë reale. Dhe unë them luftë më ato fillon me kodin zgjedhor. Që ato që janë sot këpë PD-ja, duhet bëjmë një reflektim për, se këtë kod e kam prodhu ato, bashkë me drama, po e kam...